Selam aleikum, të nderuar shikues të podcastit të Muftinisë të Tovës së reflektimit të Ramazanit. 29 ditë, 29 mesazhe. Jemi të vetëdijshëm sot se jetojmë në një dinamike dhe çdo i ri apo e re kanë mundësi të shumta, por kanë edhe sfida të shumta. Mundësitë për të bërë punë të mira janë të shumta, por edhe mundësitë për të devijuar janë të shumta. Biseda të ndryshme dhe të ngjashme si kjo do t'i kemi sot në podcastin e sotshëm me temën sfidat e rinisë në kohët e sotshme apo në kohët moderne. Mysafir të sotshëm e kemi Hoxhën e nderuar, Hoxhën Jeton Efendi Idrizi. Selam aleikum Hoxhë nderuar dhe mirësetet. Wa aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah xhaleshani ju shpërbleft që keni ndaj kohë të jeni pjesë e këtij podcasti. Hoxhë nderuar, me që jetojmë në një kohë ku sfidat për të rit janë të shumta. Është vërtet se kanë shumë mundësi për zhvillim, për aftësim, por edhe sfida kanë goxha shumë. Si mendoni sot në këtë kohë moderne, kush e edukon rinin tonë? Kurani apo ekrani? Para prakisht një herit doa që t'ju falenderoj për ftesën të cilin ma keni bërë dhe është shumë kënaqësi dhe është shumë nderë që jem në një emision të këtillë, një podcast të këtillë, ku ne sot mund të shprehim ato anët tona të mbrëmshme për me dhënë një mesazh, një këshill që sot jemi në ato binarët e Islamit, që jemi në parimet e Islamit dhe të vazhdojmë ashtu siç Allahu xhaleshanuhu neve na ka udhëzuar dhe na i ka pru ato mesazhe që ne t'i ndjekim ato. Njëherë dihet se si çdo fillim kur i nisim këto mezhlise në të cilët përmendet Zoti, ashtu siç ta ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam, dihet se falënderimet dhe lavdërimet takon Allahu xhaleshanuhu, salatë dhe selam me qendrën Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e të dërguarit të Zotit deri në ditën e gjykimit. Meqense sot më dha shansa që t'jem do më thëmë para jush, po njëkohësisht edhe para teleshikuesve të cilët na ndjekin. Njëherit dua që në emrin tim personal teleshikuesve të cilët na ndjekin t'u auroj muajin e shenjtë të Ramazanit dhe elus Allahun xhaleshanuhu që këtë muaj që ky muaj i shenjtë të ne të reflektoj pozitivisht, që ky muaj i shenjtë të ne ta sjellat ndryshimin ton, të cilën kemi nevojë çdo moment, çdo rast dhe inshallah don Zoti që zemrat tona të pastrohen, ashtu siç Allahu xhaleshanuhu këtë muaj pastron zemrat e besimtarëve, dhe të jemi në grupin e atyre ku Allahu xhaleshanuhu e përshkruan këtë ibadet me fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam ku thot as-sawmu li wa ana ajzi bihi, Ramazani është i imi ndërsa vetëm unë di si shpërblej për ata. Kjo është një fakt i gjallë dhe ne do të jemi ata të cilët do të më shfryzu deri në momente shumë të mëdha, domethënë deri në maksimum, me vetëm qëllim që përfitojmë dhe të kemi shumë gjëra pozitive. Meqense Asim Efendi ma parashtrove pyetjen për sfidat, edhe temën të cilën ne kemi për sfidat e trive në ditët e sotshme, është shumë një pyetje me vend. Është shumë një pyetje e cila ne duhet ta mendojmë dhe ta logjikojmë se në cilën kategori gjendemi sot apo në cilën pozicion gjendemi sot. Ka shumë anë negative të cilët neve na ofrohen vetëm për me çu rinin ton drejt devijimit, për me çu rinin ton drejt asaj e cila na e humb atë diapazonin ton për me hec përpara. Ne kemi shumë anë pozitive që duhet me i ndjek ato, ne kemi shumë anë të cilët neve duhet na bëjnë të kënaqet dhe të na i pastrojnë zemrat tona, mirë po me një fatkeqësi shumë të madhe, sot bota është ajo e cila punon që vetëm ne ta ndjejmë atë kënaqësinë me anët negative të cilët jemi duke i ndjek. Ata shpirtja të cilën më parashtrove se sot është Kurani ajo e cila i udhëzon të rit apo ekrani. Nëse kthehemi pak në kohët më të vjetra, në kohët para 20 viteve apo 50 viteve, e shohim atë se Islami ka ekzistuar, e shohim atë se Islami ka qenë ajo e cila neve na ka bart edhe na ka pru deri sot. Pse se kemi jetu me Kur'an, kemi jetu me fjalën e Allahit, kemi jetu me mesazhet e profetit alayhi salatu wassalam. Traditën profetike. Po, traditën profetike realisht. Mirë po sot kur i ndërlidhemi aktualitetit tonë, shohim se kjo periudhë e cila ka qenë shumë e dobishme në kohët më të hershme, si duket ka ndryshuar shumë. Vlen ta potencojmë edhe atë se Kurani është ajo drita çka
secili musliman duhet ta ketë në zemër dhe secila shtëpi duhet që Kur'anin ta zbatoj ashtu siç ka zbritur dhe ato këshillat të cilat gjenden brenda duhet t'i zbatojmë jetën tonë që ta kemi jetën më të bukur dhe më të lehtë. Model. Mirë po, ai aktualiteti jonë që ka neve na vret më së shumti është se sot Kur'anët tona, të cilët i kemi në shtëpitë tona me një fatkeqësi shumë të madhe, kisha thonë se i kam lu ai pluni në për ato shkafët apo në për ato rregallët tona dhe se që edhe kur vjen koha për me pastru shtëpinë tonë, e marrim edhe Kur'anin dhe e pastrojmë. Ka mbet vetëm si zbukurim ose po Kurani ka mbet vetëm si zbukurim për t'regu se jemi musliman, kemi një Kur'an. Jemi në musliman. Është interesante se çka duhet me potencu se një çështje e Kur'anit se ka hinë për shkafa, mirë po problemi është se tash kemi filluar që të vendosim edhe mbi televizorët tonë. Mbi televizorët tonë duke patur parasysh ato se çfarë na ofron sot televizori, çfarë na ofron sot ekrani. Mirë po, kur e shohim dhe analizojmë se cilën jemi duke marrë më së shumti, me një fatkeqësi, nuk jemi duke folur në përgjithësi, domethënë se si në çfarë gjendje jemi sot, më së shumti këshillat apo ato gjërat pozitive apo në të shumtën e rasteve dhe gjëra negative na aprovohen nëpërmjet ekranave. Nëpërmjet ekranave, fatikisht ne jemi ata të cilët sot mundohena që ta marrim një model për ato siç ka e shohim në ekran, mirë po nuk mundohena për me marrë një model për ato siç ka Allahu xhaleshanu e ka zbritur para 1400 vjetëve, ku aty është modeli i përsosur i një triu dhe një treje. Dhe e dim se çfarë emisionesh neve na servohen, e dim domethënë se në çfarë kategorie domethënë jemi në kundrejt raportit se si duhet me qenë domethënë muslimani i vërtet, se si duhet me qenë muslimani adekuat dhe i devotshëm. Me qenë se jemi në muajin e Ramazanit, kjo është diçka shumë e mirë për atë se elhamdulillah tash kur vjen muaji i Ramazanit, ne nëpër ekranët tona kemi emisione pozitive, emisione islame, siç është edhe ky podcasti që ne sot jemi mbledh këtu dhe jemi të diskutuar për çështje shumë madhore që po çojmë një mesazh nëpërmjet ekranit. E sikur ne t'i zgjedhim çto emisione të cilët janë shumë produktive dhe shumë pozitive, por me i marr disa këshilla, besoj se ndryshimi do të ishte shumë më i madh në mesin ton, po në veçanti edhe te rinia jonë. Por ato dihet se ajo këshilla që mund të jepet nëpërmjet kësaj pyetje është të nderuar rinista, i nderuari i ri dhe i nderuara e re. Kisha thonë, çat Kur'an merre në dorën tënde, lexoje, shife se çfarë thot Zoti brenda. Merre dhe shfletoje dhe meditoje se vet Allahu xhaleshano shumë mirë thotë, unë thotë zbrita Kur'anin për ju që ju të meditoni, të logjikoni dhe ta shihni se ku e keni vetveten tuaj raport me këtë libër të shet. Por ato ajo këshilla që ka jepet është se atë Kur'ani që e kam lu, ai pluni, ta marrim dhe ta shohim se çfarë thot Zoti brenda, nëse dëshirojmë që ta kemi një jetë të mirë dhe të rehatshme. Dhe t'i lëm anët negative të cilat neve na servohen nëpërmjet ekraneve televizive, siç janë dihet tash aktualiteti jonë në kohën e dimrit, patjetër e kemi që ta përmendim, që ta përshojmë edhe një mesazh që të largohen prej atyre emisioneve negative, siç është pjesa, nuk e themi për reklam, por e themi domethënë për ato që të largohen. Apel tek popullata, apel tek muslimanët që të largohen nga emisionet siç është Big Brother e kështu me radh, të cilët janë emisione degeneruese, ku aty çdo herë promovohet e keqja, nuk promovohet e mira. Kryesor të domethënë degenerimit, paturpsisë. Po çdo sen, çdo gjë që është negative, që mund të na servohet neve, është për këtyre emisioneve të cilët e përmenda tash, po njëkohësisht edhe shumë gjëra tjera që neve mund të ballafaqohena me pjesën e kësaj. Kështu që kisha thonë minja Kur'anin dhe të largohena, të distancohena pak prej anëve negative të cilët neve na servojnë nëpërmjet ekranave. Allahu na ruaj. Amin inshallah. Po shënderuar, përmendem se një prej shkaqeve, domethënë të degenerimit apo devijimit janë rrjetet sociale. Po kemi diçka tjetër e cila na tangon ditëve të sotme. Është, domethënë, diçka që fatkeqësisht ka marrë një titull që kur të kishim bërë asnjë nuk do t'ja kishim dhënë këtë titull.
Tash domethënë veprat e ndaluara apo haramat të cilët i bëjnë të ri ditëve të sotme, po njerëzit në përgjithësi nuk quhen më si të ndaluara, po liri. Domethënë e kanë marrë titull liri. Domethënë liria të vepruarit apo liria të jetuarit. Pse harami sot quhet liri? Çfarë është puna? Çfarë është problemi me këtë çështje? Unë kisha thënë problematika e kësaj është se ne çdo herë jemi ata të cilët kemi luftu për liri, kemi luftu për demokraci, kemi luftu që mos jese diçka e cila neve na cenon pjesën e kësaj. Mirë po, të shkelur. Të shkelur, faktikisht është kjo, fakti gjallë. Mirë po, ajo se çka jemi duke vepruar ne sot është se kjo liria e tepër të cilën ne mendojmë se jemi mirë është duke na shkatru, është duke na degeneru me të madhe, por vetëm në arsye se ne sot nuk mund ta dallojmë me anë të lirisë çka kemi, çka është halal edhe çka është haram. Çka është halal edhe çka është haram. Harami është ajo e cila dihet. Ne çdo herë hoxhallarët jemi mundu për me e tregu dhe për me spjegu nëpërmjet derseve tona, nëpërmjet ligjëratave tona, nëpërmjet hutbeve tona dhe kursijeve tona, vetëm për mu tregu se është diçka që Allahu xhaleshanu e ka ndalu për të mirën tonë, për pozitivitetin tonë, që ne të largohena për erdhje se dihet sot harami është më të madhe, është në mesin tonë. Mirë po, ajo se çka na bën që ne edhe më tepër ta shtojmë haramin, është kjo liria. E kanë veshur emrin e lirisë. E kanë veshur një petk, një kamuflazh, çka ne sot mos kemi binar as pak hiç. Vetëm ta tim në atë umbrellën se unë jam i lirë, unë mund të bëj çka duash. Mirë po. E drejta ime. Është interesante se me çështjen e kësaj ne mundohena që sa do pak ta kënaqim atë egun e mbrendshme me lirinë të cilën ne mendojmë se jemi mirë. Mirë po faktikisht ne duhet jemi ata të cilët duhet me e çliru atë egon tonë prej gjërave të cilët janë të dëmshme, siç e përmendëm edhe çështja e haramit. Çështja e haramit. Edhe tash është interesante se a jemi ata të cilët ne luftojmë që të largohemi prej asaj apo vetëm se jemi duke u zhitur brenda. Kjo tregon aktualiteti jonë, realiteti jonë tregon se ne jemi vetëm se duke jetu me haram, jemi duke vepru me haram. Dikush, kur e themi këtë gjë, nuk e themi në atë aspektin e asaj se tash kemi ngel këtu dhe nuk do të me bë ndryshim. Jo, përkundrazi, ne jemi ata të cilët harojmë dhe ne jemi ata të cilët duhet përkujtojmë. Si thot Zoti në Kur'an, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin", thot kujtoja, përsëritje njerit, sepse me të vërtet për kujtesa apo ajo se çka ti do t'ja thuash dikujt tjetër, ka dashur kjo nuk është liri. Domethënë jeta jon është e kufizuar në atë se çka është e dobishmja jon. Dije sot cilët janë haramet më të mëdha: alkooli, bigjozi, zinaja, prostitucioni, gjërat negative. Edhe kur ndalesh ti analizosh për brenda, këto nuk janë liri nëse unë shkoj pi alkool. Se Allahu xhaleshanu e ka ditë, neve na ka krijuar në formën më të bukur, më të përsosur si njerëz çka jemi. E tash ne me dorën tonë shkojmë që ta shkatrojmë vetveten tonë, edhe kjo nuk është fakt. Edhe kjo nuk është liri. Liri, nëse diçka ta ka ndalu Zoti, nëse alkoolin ta ndaloj, nëse prostitucionin ta ndaloj, mirë po për pije, për ushqim, ti dha edhe 99 lloje të tjera të ushqimeve që ti të frehesh edhe të kënaqesh. Ktu e ke lirin. Këtu mund të hash çfarë do lloj ushqimi, çfarë ti dëshiron. Mirë po, kur të vijë puna tek alkooli, ti do të largohesh. Njëkohësisht të çështja e moralitetit, të çështja domethënë e cila i cënon familjet tona. Allahu xhaleshanu si liri na dha që ne të zgjedhim, ta bëjmë zgjedhjen tonë dhe prej atij zgjedh të marrim vetëm një, që ta ruajmë nderin, ta ruajmë familjen, ta ruajmë atë etikën tonë, sjelljen tonë dhe mos vijë puna që nesër domethënë ne cënohuna për diçka e cila është negative. Për ato, ne sot duhet me bë një lloj baraspeshe, duhet me bë një lloj dallimi midis lirisë dhe haramit. Të lirë jemi çdo njeri prej nesh, mirë po deri në suazat lejuarës. Ati ku është ndaluara, ati nuk duhet që të shkojmë, se ati është vije kushe, ati është dami.
Ati është domi që ka neve në cënohet. Edhe nëse ne e bom këtë përshkruarje në vetën tonë, vallai kemi shpëtu, edhe nuk kemi për me pas probleme, siç janë problemet aktuale, kisha thonë Arsim Efendi. Do të thonë me fjalë të tjera, duke munduar të veprojmë në bazë të lirisë, jemi bërë robër të haramit. Jemi bërë robër të veprave të ndaluara. Është shumë fakt i gjallë kjo. Allahu na ruaj. Amin inshallah çdo herë. Një vepër apo themi një cilësi që e ruan njeriu, pra turpi. Ne shohim sot se kur bëjmë krahasime, flas me më të moshuarit, të cilët janë më të moshuar se na. Po. Në disa veprime kemi një dallim të madh. Do të thonë se si veprojnë ata dhe se si i veprojmë ne. Po. Dallimi është se ata janë më të turpshëm, me them në atë aspekt, kanë më shumë turp, ruhen më shumë prej disa gjërave të cilat sot nuk ruhemi si duhet, ndoshta të ardhmen nuk do të ruhen të rinjt as pak. Apo e humb rinia jonë gjësinë e turpit. Para se me u përgjigj në këtë pyetje, unë dua që të ndërlidhem më një herë me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Ku ky hadith e tregon edhe vlerën e turpit, ku ky hadith e tregon edhe atë e cila është shumë e fortë në personalitetin e njeriut, në veçantë të muslimanit. Pejgamberi sallallahu ka thonë: "Idha lam tastahyi fasna' ma shi't." Nëse nuk ke turp, bëj çfarë të duash. Kjo ka shumë domethënie të mbrëmshme, që ne mund të nxjerrim shumë hikmete, shumë dispozita apo shumë urtësi, të cilët janë shumë të dobishme. Nëse e ndërlidhim aktualitetin ton me rinin ton dhe me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, me një keqardhje shumë të madhe, kisha thonë Arsim Efendi, se sot rinia jon e ka humbur turpin. Sot rinia jon nuk ka, kisha thonë, asnjë lloj karari në vendimet apo në ato sjelljet e tyre, ka shi më të moshuarve, ka shi familjarëve të vet, ka shi nanës, ka shi babas, ka shi motrës e kështu me radhë. Sot e shohim se shumë të ri e kanë humbur gjën më të rëndësishme çka duhet me e pat. Ne çdo herë kur i bëjmë ato analizat, kthehemi në kohët e krahasimet, kthehemi në kohët më të hershme. Ma përpara, turpi ka qenë ajo e cila e ka mbajt njeriu. Turpi ka qenë ajo e cila e ka mbajt familjen. Turpi ka qenë ajo e cila ti ke pas një lloj respekti për dikon tjetër që e ke pat përpara, pse se të ka ardhur mare, të ka ardhur turp. Nuk e mund të shprehesh para një të madhi, nuk e mund të shprehesh para një arsimtari apo mësuesi i cili sot ta jep një edukat. Mirë po, nëse analizojmë këtë të tashmen, ku jemi sot ne me turpin? Sa jemi duke vepruar me njëri tjetrin me mare? Si është aktualiteti në për shkolla, në arsimin ton? Si është sot raporti, domethënë, nxënës me mësues? Ose profesor. Ti themi nuk jemi shumë të vjetër, mirë po, ishte një moment kur dilshna prej shkollës, u friksoheshna që gjatë rrugës mos e takojmë mësuesin ton. Pse? Nga marrja, nga respekti që ka pat. Mirë po, kur i kthehemi kësaj të sotshmës, vjen puna që me një fatkeqësi shumë të madhe vallai. Me një fatkeqësi shumë madhe, me puna që sot nxënësi me arsimtarin apo me profesorin nuk mund që ta dallosh kush është nxënësi, kush është arsimtari. Pse? Se ju bë shok, edhe ulen në një kafene dhe luajnë loja të cilët janë të pahishme për me e dhënë një mesazh apo një edukat njëri tjetrit. E shumë aspekte tjera. Kjo tregon në aspektin e arsimit, po njëkohësisht në aspektin e moralit me njëri tjetrin. E shohim se turp është edhe veshja. Një ndër marrës se si ne duhet që t'jemi të edukuar, është edhe veshja. Ma përpara, prap kthehemi kohës ma përpara. Pse dikush mund thotë ta lëm kohën e kaluar të merri me të tashmen. Jo, duhet me bëjnë një lloj analize ta shohim se si kanë qenë ato dhe pse na etki ndryshim kështu. Ti kthehemi pyetjes paraprake çka e bëni, liria. Unë jam i lirë çka duhet veshi. Unë jam i lirë se si duhet dal para të tjerëve. Ku i shohim ne sot të ri dhe treja tona? Si dalin treja tona në për qytet, si dalin treja tona në për fshatra? Si është ai komunikimi i trive dhe trejave kur shkojnë në për shkolla e kështu me radhë? Si është veshja e tyre?
Ne kemi turp, na vjen mare në periudhën e verës dalim në për qytet. Duke e patur parasysh se thash është e tushme për me e përmend, mirë po si e përmendin atë gjuhën popullore, çollakllëku i madh. Po. Kjo neve na dhem shumë. Por ato, përsëri them, këshilla çka neve që mund ta përshojmë nëpërmjet këtij podcasti është i dhalem të stahifes na mashit. Nëse nuk ke turp, bëj çfarë të duash. Ta ruajmë turpin, ta ruajmë moralin, por ato që ta kemi personalitetin ashtu siç duhet. Dhe që ta kënaqim Zotin. Tash jemi në muajin e Ramazanit, nëse vjen puna, unë nuk e kam bën ndryshimin tim. Para këtë muaj ta bëj ndryshimin tim, ti kthehem ashtu siç duhet jem unë dhe ashtu siç kërkon Allahu xhaleshanu, që nesër kur dalim për Ramazani, të jesim faqebardh dhe ta shohim atë ndryshimin ton se si do të reflektojë te të tjerët. Por ato ta ruajmë turpin, ta ruajmë marrën, se marrja është ajo e cila neve na mba dhe nuk na lën që të devijojmë. Allahu na ruaj. Amin inshallah. O zhëndëruar, sot shpesh hasim të ri, domethënë, që nuk ju mungon asgjë. Thoni kanë të gjitha kushtet. Çdo kusht që i duhet një njeriu për të zhvilluar, për të rrit flasin, për të shkolluar, për të aftësuar kështu më radhë, domethënë gjithçka e posedon. I ka të gjitha kushtet, mirë, po në fund të fundit prap nuk është i lumtur. E vërtet. Ndjehet i bosh, ndjehet i paplotësuar, sikur gjithmonë i mungon diçka. A thua Val, cila është ajo e cila i mungon një njeriu i cili gjithçka ka, po prap është i dëshpëruar, ose depresion. Domethënë kjo çështja e depresionit është bërë si mod kohëve të fundit. Është bërë virale. Domethënë çdo i ri dhe e re vuan, pothuajse çdo i ri dhe e re ka një periudhë të jetës në rini që vuan prej depresionit. Fakt. Nuk e dim pse, nuk e dim nga, thjesht gjithçka e ka, por asgjë nuk i mjafton. Ku është problemi? E vërtet. Nuk kisha dhënë problematika më e madhe e kësaj gjëje e cila është shumë virale, sa që edhe kohët e fundit ne kemi dëgjuar lajme edhe kemi pa në rrjetet sociale, po njëkohësisht edhe nëpërmjet lajmeve të cilët na janë përçuar nëpërmjet ekraneve, se sa të ri kanë marrë guximin që të bëjnë edhe vetvrasje. Se sa të ri dhe të reja kanë marrë guximin që të hipin dikun dhe të kthejnë dhe të përfundojnë atë jetën e tyre apo atë stresin të cilin e kanë për brenda. Mirë po, unë u kisha përçuar një mesazh nëpërmjet këtij emisioni, meqense se jemi në momentet e iftarit, u kisha thonë ata të cilët e dëgjojnë. Kush është arsyeja pse kemi ardhur deri këtu? Është shumë mirë. Më kujtohet më një herë ajeti Allahu xhaleshanuhu, çka e përmend në Kur'an dhe thotë kështu: Men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Thot kush largohet nga udhëzimi jam, kush largohet nga Islami, kush largohet nga parimet e mia, kush largohet nga ajo e cila unë të kam thonë për me e bon dhe ti nuk e bëjsh, me në arë dhe ndikri, fe inne lehu me ishet e ndanka, thot me të vërtet thot jeta e ti ka për me qenë shumë e ngusht, o nahshruhu jau me l'kiamet i a'ma, thot edhe ditën e gjikimit kër do të dalim para Allahu Gjalleshanu, thot do t'jen, nuk do të shohin, do të amorim shikimin atyre. Kjo të regon arsim, të regon se ne sot shumë kemi, mirë po nuk bëhen atë lumtur. Ku është esenca e kësaj? Për mos me u gjënu shumë. Ajo pse sot ne së një ndjim ato të mirat e kësaj dynjaje, se kemi shumë, mi po pra hatë së në bamë, është se nuk e kemi në zemrat tona të mbillur atë ëmbëlsien e imanit. Çështja e besimit në Allah është çështje shumë serioze. Është çështje shumë e rëndësishme për jetën tona. Në qoftë se zemrat tona, ne dim se zemra jonë është një organ i cili e bën atë funksionin për me majt gjallë çdo organ tjetër në trupin tonë. Mirë po, në aspektin islam, zemra është ajo e cila ti, në qoftë se e mbushe me iman, në qoftë se e mbushe me besim në Allah dhe ti jesh i kënaqur për ato se çka Allah xhenat ka servu, vallai ta dish se ato depresionet, ato të këqijat, çka ti mundohesh me anë negative, përsëri ti kthehen më lart, me haramet, çka mundohesh për me e qetësu vetën tënde, vallahi ke gabu. Unë të kisha thonë, ktheju Zotit, ktheju Islamit dhe mundohu që çatëherë kur do të hish në depresion, kur do të jesh në fazat më të këqija të jetës tënde, meqense je i ri dhe e re, ndoshta nuk ke asnjë krah
çka mund të vije prej manash dhe të japë një këshill. Një gjë dije, mos e haro asnjëherë, shtije në mendjen tënde dhe në krijen tënde se nëse krejt të larguan prej teje, dije se Allahu sa largu prej teje. Dije se Allahin e ke çdo herë, çdo sekond, çdo moment që ai është duke të thirr ti dhe të përgjigjet në ato se çka ti dëshiron për me i kërku atij dhe ai të tapë. Siç tha Zoti në Kur'an, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kur robi jem kërkon diçka prej meje, le ta dije se unë jam shumë afër atij. O ti e re, o ti i ri, një gjë dije, Allahin e ke shumë afër. Largoju depresionit, largoju stresit, mundohu që zemrën tënde ta mbushish me iman dhe ta dish se Allahu është shumë afër teje dhe problematikën se çka e ke, në qoftë se s'të ta zgjidhin familjarët apo shoqëria jote, vallahi Allahu është ai i cili ta zgjidh problemin. Por ato kisha thonë, në qoftë se dëshirojmë që kjo depresion apo ky stres jonë na largohet, ajeti ishte shumë i qartë. Sa më afër udhëzimit të Allahit, aq më të ngrohtë do të jemi dhe aq më rahat do të jena. Sa më larg udhëzimit të Zotit, sa më larg Islamit, jetët tona do të bëhen shumë dinamike, shumë të rënda dhe se ne nuk do të mund që t'i përballojmë dhe do të vijë një moment që ta marrim vendimin final i cili është shumë i rrezikshëm. E kush është ai? Vetvrasja. Zoti na ruaj prej atij. Amin inshallah. Amin inshallah. Hoxh nderuar, në jetën e trive, jo vetëm ata të ri, domethënë vendosin për veten e tyre apo e gjeni rrugën vet. Shpeshherë, por çdo herë themi ashtu, edhe prindërit janë bashkë udhëtar deri në një moshë të caktuar. Çfarë roli kanë prindrit, domethënë në këtë situatë? Domethënë kur fëmijët janë në depresion apo kur fëmijët janë në moshë më delikate për devijim. Fakt. Ne sot kemi detyrë ka njëri tjetrit. Allahu xhaleshanuhu i ka caktuar disa obligime që ne duhet me i bë. Cilat janë ato? Një ndër prej atyre detyrave që kemi obligim është që edhe prindi ta udhëzojë fëmijën e vet. Kjo nisën prej fëmijërie. Se si duhet me e trajtuar ato. Dihet ajo udhëzimi profetik kur të lindë fëmia, domethënë krijet 7 ditëve që t'ja presh flokët e kështu me radhë, që t'ja zgjedhish një emër të bukur, deri që kur të bëhet i fuqishëm, domethënë për me i marr ato fuqitë e vet atë të hecë përpara, normal se prindi është ai i cili duhet me i qëndru mbi krije për çdo veprim se ai ç'ka bën. Në qoftë se prindi është ai i cili mundohet për me këshillu fëmijën e vet në periudhën e hershme të rinis, normal se kur do të vijë momenti kur ai për me marr përgjegjësi për veten e tij, nuk do ta kese gajle. Pse? Si ja ke dhënë atë këshillën e vet. Siç tha pejgamberi alayhi salatu wasalam. Tha kur do t'i bëje fëmia thot 6 vjet, thot merr një fëmijë tuaj dhe mësoja namazin. Kur ti bëhet 10 vjet, thot obligoni ato që të falet. Pse? Se duhet ta di se e vetëm një gjë që mund ta maje, se do të vijë një moment ku ai do të marrë përgjegjësi për vetveten, nuk është tonë se çdo herë prindi do të rrijë më krije. Mbi krije. Nëse ti je i Zoti vetvetes vet, çka si zgjedhet dhe si të shkojë. Kjo është ajo parimorja që duhet me qenë. Si është realiteti sot? Çfarë bëjmë prindit sot? Ne çdo herë jemi eminent ato se çka shohim. Shohim se sot fëmijët janë, e përdori atë fjalë, janë të dalët prej binareve ashtu siç duhet të jenë. Edhe pse të gjitha kushtet i kanë. Mirë po, problematika, një ndër faktorët kryesor që ndikon negativisht te treja ton është mosmarrja e prindit me fëmijën e vet. Sot shohim, i shoh edhe vet në fshatin tim, po njëkohësisht edhe në qytet. Fëmia i moshës 10 vjeçare, 11 vjeçare. Vjen një moment kur e shohish në orët e vona të natës, ai është duke qarkullu nëpër fshat apo nëpër qytet, dhe kur e pyetish ku e kje nanën, ku e kje babën, e din prindi jo se ti ke dal, thot jo nuk ka haber për këtë gjë. Unë kisha thonë, në qoftë se nuk ka haber për këtë send, unë kisha një pyetje prindërve, kjo është duke fillu për vetvetes time e deri tek tjerët.
ku i kemi fëmijët sot? Ku e ke fëmijën tënd? A e ke pyetur vetveten tënde ku e ke fëmijën tënd? A ndoshta vetëm se e ke nxjerrë në dunjë dhe je largu, nuk ke përgjegjësi për fëmijë. Jo. Një gjë do të më ditë, o ti non, oj non dhe oj bab, o ti bab. Duhet me pat parasysh se nëse ti nuk u morë me fëmijën tënd atëherë kur duhet më u marr dhe kur duhet me eduku, ta dish se fëmijët ka për me dalë në rrugë. E rruga një gjë dihet se çka servon ajo. Dihet se me çfarë anë negative domethënë ti ta bën fëmijën në shtëpi. Normal, do të vije më një herë droga, do të vije bigjozi, do të vije alkooli e kështu me radhë. Pastaj agresivitet. Pastaj do të vije një moment që do të vish, do të qajsh hall, do dëshiron që ta gjesh një person që ka qajsh hall, di thush fëmijën be nuk e kam rregull. Fëmia jem kështu. Fëmia jem më ka dalë prej sistemi, prej duarve të mia dhe nuk mund që unë ta shti në atë rrugën e drejtë. Një gjë do ta dish, ne çdo herë duhet të mendojmë se kur për gabimet tona, kur na ndodhen ndonjë fatkeqësi, siç e përmendim atë fjalën, shif se ku ke shkel në rast kalbat. Kjo fakti gjatë. Në qoftë se nuk u more me fëmijën tënd, ta edukosh ashtu siç duhet, në moshën e hershme, e vetë një edukat që mund me ja dhënë, në qoftë se ti nuk ke kohë për më marr, mjafton që japësh një këshill, ta çosh në xhami, ta çosh nëpër mektebe, ta çosh nëpër vende në të cilat përmendet Zoti. Pse? Është një paradoks i cili është përhapur në mesin tonë. Çdo herë e përmendim pjesën e kësaj. Themi se sot një bab edhe një nan e përdorin atë shprehjen ti rriti edhe kur të hinë në moshën e pleqërisë të mbrojnë ato. Është një fakt i gjallë. A nuk kemi duke pasur realitetin? A jemi duke i ruajtur sot nanën edhe babën në shtëpitë tona? A jemi duke u kujdesur për ato? Aktualiteti jonë është diçka shumë e idhët. Sa që shkuam me këtë ideologji, shkuam me këtë mendim, mirë po këtë rezultat së ne morëm. Kjo është diçka e gabueshme. Unë kisha thonë, o ti babë dhe o ti nanë, rritë fëmijën tënd me islam. Mësoja fëmijën tënd dashurinë për Allah. Mësoja fëmijës tënd dashurinë për pejgamber. Mësoja fëmijës tënd çka është halali edhe çka është harami. Që nesër kur do të hupe fuqia jote, ai duke e pat frikë respektin për Allah, normal se do ta kese edhe mëshirën për babën dhe për nanën e vet, me vetëm qëllim që ta fitojë kënaqësinë e Allahit, ashtu siç na ka urdhëruar domethënë që ne ti respektojmë prindit, nanën dhe babën. Kjo është ajo që duhet me pas parasysh. Mirë po, është një fakt i gjallë që sot prindrit nuk janë duke u marr me fëmijët e tyre që nesër t'u shohin hajrin atyre. Me një fatkeqësi, me një keqardhje shumë të madhe, kisha thënë. Lutim Allahun që të gjithë neve të rive të na udhëzon ato që është më mirë dhe më hajrit. Amin inshallah, çdo herë ndua tona i kemi shëndruar për në fund, çfarë mesazhi do të jepni ju për një të ri apo të re i cili kërkon shpëtim apo zgjidhje? Është shumë një pyetje me vend, edhe normal kur diskutojmë me të rit, çdo herë mundohem për me e gjetë një zgjidhje për problematikën të cilën e kanë. Po njëkohësisht ne u apërçojmë edhe një mesazh që ata ta ndjekin ata. Sepse kemi shumë të ri të cilët e kanë filluar ta ndjejnë udhëzimin, kanë filluar të rregullojnë jetën e tyre, mirë po ju duhet një qëllim apo ju duhet një zgjidhje e përhershme, sepse zgjidhjet përkohshme biseduam deri tash kanë plot. Çfarë zgjidhje mund gjejnë ato për rahatinë e tyre apo për jetën, që shkojë domethënë jeta ashtu siç duan ato, domethënë në suazat të Islamit. Fakt. Arsim Efendi, unë kisha thonë zgjidhja e vetme çka mund të jepet të rive sot është që ta pasojnë Islamin. Që zemrat e tyre domethënë të mbushen me iman. Që të shkojnë mbas asaj që Allahu xhaleshanu urdhëron dhe të ndalohen prej asaj që Allahu xhaleshanu ndalon. Që të largohen nga ajo e cila u merr atë vëmendjen, që të largohen e parapik nga harami dhe e dita të afrohen nga ajo e cila është e dobishme. Dobia më e mirë që mund të ndjekë një i ri dhe një e re është apo zgjidhja që mund të ja jap është se ti vetëm se duhet shkojsh mbas rregullave të Islamit.
e përmendi edhe e përsëris edhe një herë ajetin. Men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kush largohet nga udhëzimi jem, nga Islami, jeta e tij do të bëhet shumë e rëndë. Kush afrohet, Allahu xhaleshano shumë mirë thot në jetin tjetër, a duam ne lumturi, a duam të jemi rahat, a duam të kemi zgjidhje për problemet tona. Allahu xhaleshano shumë mirë thot, men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Thot kush bën një punë të mirë, një punë të hajrit, një punë e cila është e dobishme, një punë e cila ka vlerë, një punë e cila ka ti cjell shumë ta hap diapazonin për me vepru, për me ngrit përpjet. Qoftë mashkull apo femër, këtu bën pjesë edhe ajo e re apo ai i ri. Falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Thot kemi për me ja bë jetën e tyre shumë të lumtur, shumë të rahatshme. Zgjedhja e vetme e di cila është puna e hajrit, se vapi. Në qoftë se e bëm këtë gjë, qoftë u largum prej negativiteteve tona të cilët na kanë mbushat zemrën tonë për brenda, do të kena pasoja. Mirë, por në qoftë se e ndryshuam sistemin tonë dhe bëm vepra të mira, bëm vepra të hajrit, bëm vepra të dobishme, vallahi kjo është premtimi i Allahit çka ta bjen Kur'an, çka ka zbrit prej 7 kaqeve, them ka thonë mua dhe ti, edhe atyre të cilët janë duke e dëgjuar këtë podcast. Thot, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Thot, jetën e atij kemi për me bë të lumtur të rahatshme. O ti i ri, o ti e re, nëse dëshirojsh jetë të rahatshme dhe jetë lumtur, unë kisha thonë, bën vepra të mira, falë namazin, jenë muajin e agjerimit, në muajin ku Allahu xhaleshanu ta sjell ndryshimin në zemrën tënde, ta reflekton një gjë shumë pozitive. Mos nguro, mos e hup umutin të Zotit, mos e hup shpresën të Allahu xhaleshanu, mos e hup ato e cila ti të mba fort. Mirë po, Zoti i gjithësisë se pa se ti ke nevojë për një ndryshim. Dhe elhamdulillah na mundsoi që të arrijmë këtë muaj të shenjtë. Ndryshimi më i madh tek ne është kur jemi këtë muaj të Ramazanit. Pse? Se ibadeti është nivelet më të larta. Edhe për ato zemrat tona qetësohen. Zemrat tona qetësohen edhe zgjedhja e problemeve tona është vetëm te ibadeti dhe vetëm tek dashuria për Allah dhe vetëm te Islami. Në qoftë se ne e ndjekëm Islamin, vallahi jeta jon ka për me qenë shumë komode dhe shumë e rahatshme. Kjo është ajo këshilla apo jo zgjedhja e problemeve që neve mund të na vijë. Allah ju shpëlbeft. Amin inshallah. Faleminderit që ishi pjesë e këtij podcasti. Allah ju shpëlbeft për kohën që keni ndajt. Dhe inshallah do të shihemi edhe në shumë podcasta apo ligjërata të tjera. Faleminderit shumë Arsim Efendi, ishe kënaqësi që sot jem prezent në mesin tuaj dhe don Allahu xhaleshanu që këto emisione, këto podcaste të cilet janë të dobishme të shtohen me vetëm qëllim që të mundemi të luftojmë anët negative, po nuk kusht që të luftojmë edhe ata se çka neve na servohen nëpërmjet ekraneve negativisht dhe dalim për te atyre që të kemi domethënë një jetë produktive, një jetë të rahatshme dhe një jetë lumtur. Faleminderit shumë. Nëse ishte jon. Gjithashtu. I nderuar prind, i nderuar baba, i nderuar anan. Kurani nuk është për raft. Kurani është për zemrat tona. Merrni Kuranet që keni në shtëpia e që keni lënë në rrafte të plurosura. Vendosni para syve të fëmijëve tuaj që t'i lexojnë. Edhe futni në zemrat e fëmijëve tuaj dhe në zemrat tuaja. I nderuar i ri dhe nderuar e re, mos e humb shpresën, sepse njerëzit mund të të ndihmojnë pak, por ndihma më e madhe dhe vetëm është Allahu xhaleshanu. Nëse nuk ke zgjidhje, njerëzit mund të të ofrojnë disa zgjidhje, por të gjitha zgjidhjet e keni tek Allahu xhaleshanu. Deri në podcastin e radhës ju lëm në mëshirën e Allahu xhaleshanu. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.